Do të kem kënaqësi të veçantë bashkë bisedoj me një mik timin, natyrisht tash nuk është më gazetari Arbër Vllahiu për një kohë të gjatë, fillimisht ishte në presidencë si zëdhënëse, tash është ambasador në Çeki. Përshëndetje zoti Vllahiu. Mirëmëngjes Arben, paska kohë që s'pam dëgju, vjen mirë që mirë dhe vjen mirë që po të dëgjoj sërish. Dëgjuesve tuaj dhe shikuesve tuaj një përshëndetje nga Praga, sot pak me mjegull pas një dite me shi, gjatë ditës së tjeshme, por megjithatë nga Praga e bukur. Gjithmonë e bukur Praga. Si është përballur në fakt Praga dhe Çekia me virusin? A ka pasur atje mbyllje? Detaje që mund të na interesojnë fakt edhe ne këtu. Më lejo të them se Çekia është ndër vendet në Evropë, por edhe në botë, që ka realizuar apo ka arritur që ta parandaloj me sukses koronavirusin apo shtrirjen e COVID-19 në gjithë territorin e saj. Problemet e para u shfaqen që në mars, pra kur janë shfaqe edhe në vendet e tjera, por çështja ishte se Republika e Çekisë pikërisht në periudhën e fundshkurtit dhe fillimit të marsit kishte disa dhjetra mijëra qytetarë të saj jashtë vendit, e posaçërisht në zonën në Itali, ku kishte një shpërtim të hovshëm të COVID-19. Megjithatë këtë, qeveria e Republikës së Çekisë ka futur masa të jashtëzakonshme, apo masën emergjente, gjendjen emergjente në vend në 13 mars, dhe kjo gjendje emergjente vazhdon edhe në ditët e sotme, por me masa më të lehtësuara se sa që kishte në fillim. Gjendja emergjente në Republikën e Çekisë do të vazhdojë deri me datën 17 maj. Fillimisht ishte futur për 30 ditë me vendim të qeverisë, por 2 herë u vazhdua me vendim apo me votim në Parlamentin Çek, dhe Republika e Çekisë, qeveria e Republikës së Çekisë nuk e ka ndërmend që të kërkojë më tutje, ashtu siç është thënë këtë ditë të fundit, që gjendja emergjente të zgjatet për tej datës 17 maj. Por deri më tani ka rreth 8100 persona të infektuar me COVID-19, ka diku rreth 279 të vdekur, ka mbi 4500 të shëruar, por ajo që është me rëndësi është se mbi 300.000 testime janë kryer në Republikën e Çekisë deri me ditën e sotme, duhet të jenë diku mbi 340.000, por po themi mbi 300.000 testime në gjithë territorin e Republikës së Çekisë. Ajo që është edhe që e bën shtetin edhe më të fuqishëm në luftën kundër këtij virusi është se Republika e Çekisë është ndër vendet e para, po thuaj në Evropë ndër vendet e para, por gjithashtu edhe në botë, që ka futur karantinën e mençur apo smart quarantine, cila nënkupton se do të ndiqet çdo gjë përmes procesit apo përmes lidhjeve të satelitore, në këtë rast përmes telefonave, dhe në gjithë këtë operacion është e përfshirë përveç natyrisht institucioneve shtetërore, janë përfshira edhe bankat, janë përfshira edhe posta, edhe policia, por edhe ushtria çeke. Ndërkohë, natyrisht që neve na intereson detaje rreth shqiptarëve që jetojnë në Çeki. Besoj që ju keni pasur kontakt me komunitetin atje. Na intereson fillimisht a ka pasur të infektuar nga shqiptarët që jetojnë në Çeki, pastaj edhe me qytetarët të Kosovës që mund të kenë ardhur përkohësisht dhe kanë mbetur atje, si ka shkuar procedura me ta? Le të them se ambasada e Republikës Kosovës në Republikën e Çekisë është përgjegjëse edhe për Republikën e Polonisë. Neve nuk kemi një mision diplomatik ende në Republikën e Polonisë, por kemi bërë një përparim shumë të madh. Dhe kam 2 vjet si shef misioni, por gjithashtu dhe si ambasada e Republikës Kosovës në Pragë, që kemi pasur mbulimin edhe të territorit të Republikës së Polonisë. Prandaj po flas për të dyja shtetet, do të them se në Republikën e Çekisë fillimisht ne kemi zyrtarisht diku rreth 1300 qytetarë të Kosovës që jetojnë në këtë shtet,
me dokumenta ligjore, pra me shtetësi të Republikës së Çekisë, por gjithashtu edhe shtetet tanë të cilët janë një urë e bukur apo e mirë lidhse me Republikën e Kosovës. Tani, ne kemi patur gjatë gjithë kësaj periudhe dhe komunikimin me qytetarët tanë, nuk ka ende asnjë njoftim të qoftë edhe të institucioneve shtetërore, megjithse njoftimet për të infektuarit me COVID-19, pra me koronavirus, nuk jepen në baza kombëtare, në baza nacionale, por jepen vetëm si njerëz të cilët janë shtrirë ose të cilët kanë patur probleme me koronavirusin, por nga qytetarët shqiptarë që jetojnë në Republikën e Çekisë, ne nuk kemi patur asnjë pothuaj raste të infektuar me koronavirus. Nuk ka patur, që se nuk kemi as të infektuar, pra nuk ka patur as viktima, nuk ka patur as problemet e tjera. Në Republikën e Polonisë gjithashtu kemi patur edhe komunikimin me qytetarët tanë në mënyra të ndryshme, po posaçërisht përmes mjeteve të komunikimit, përmes rrjeteve sociale dhe përmes emaileve, të cilat na vinë në emailin zyrtar të ambasadës, dhe gjithashtu edhe atje nuk ka patur probleme me të qytetarëve tanë me koronavirusin. Në Republikën e Polonisë ka më pak qytetarë të Kosovës se sa në Republikën e Çekisë, por gjithsesi është një numër i konsiderueshëm i tyre, të cilët kanë patur dhe kanë nevojë edhe për ndihmën tonë. Tani, në gjithë këtë mes, ne si ambasadë jemi përpjekur që të ndihmojmë qytetarët tanë, posaçërisht ata të cilët janë ndodhur në Republikën e Çekisë në periudhën kur ka nisur shtrirja apo përhapja e madhe e koronavirusit në gjithë Evropën, por edhe në Republikën e Çekisë, dhe kur janë mbyllur kufit në 13 mars të këtij viti, pra kur është futur gjendja emergjente në vend. Dhe gjatë gjithë kësaj periudhe jemi munduar që t'i dalim në ndihmë qytetarëve tanë. Ne kemi patur një listë, nëse mund ta them, Arben, ndoshta e ke pyetjen e përgatitur që të më pyes se çka kemi bërë deri tash për kthimin e tyre, po megjithatë po përmend, neve kemi patur interesimin e një numrit të qytetarëve tanë të cilët janë ndodhur në Republikën e Çekisë që të kthehen në Republikën e Kosovës pas vendimit të institucioneve të Kosovës për ndihmë të qytetarëve tanë që ndodhen jashtë vendit, dhe një listë tjetër me emrat të qytetarëve tanë të cilët janë gjendur në Republikën e Polonisë. Në krejt këtë mes në ka ndihmuar përveç përpjekjeve tona të mëdha që kemi bërë edhe si ambasadë edhe si institucionet të Kosovës për të ndihmuar qytetarët në Republikën e Çekisë dhe në Republikën e Polonisë, gjithashtu kemi patur një ndihmë edhe për misionet për shëndimin e ligjit të Bashkimit Evropian EULEX, i cili ka realizuar një fluturim nga Varshava, Polonisë për në Kosovë, për në Prishtinë me datën 22 prill, dhe ne kemi bërë kthimin e 11 qytetarëve tanë nga Republika e Çekisë 8 dhe nga Republika e Polonisë 3, dhe kryesisht kanë qenë student dhe njerëz të cilët janë ndodhur në Republikën e Çekisë në momentin kur është bërë përhapja apo shtrirja e koronavirusit. Në ditët e fundit kemi patur edhe një përpjekje tjetër të ndihmës për realizimin e një udhëtimi me makinë private të një familje 4 anëtarësh nga Kosova, po që është gjendur në Republikën e Çekisë në këto ditët e fundit, dhe ka arritur me sukses apo ka përfunduar shëndoshëmirë në Prishtinë. Pra kjo është një pasqyrë plotë e krejt asaj se çfarë është zhvilluar deri më sot në Republikën e Çekisë dhe në Republikën e Polonisë, posaçërisht këtu në Pragë, dhe ne jemi gjithmonë në ndihmë të qytetarëve tanë. Nuk e di se sa do të mund të ndanit në fakt me neve për shtypjen e bashkëdhetarëve atje, por nëse hapën kufit, mendoni që do të ketë bashkëdhetarë që do t'jam mësyn Kosovës për pushime këtë verë, apo ka ende rezerva saj për këtë saj? Republika e Çekisë është më kujdesshme pothuaj nga të gjitha vendet e tjera, posaçërisht kur bëhet fjalë për pushimet verore, të gjithë krerët e institucioneve të shtetit çek
kam bërthirje që këtë verë, do të thotë këtë vetë të janë më të kujdesshëm të mos ketë lëvizje jashtë shtetit për të ketë pushime brenda Republikës së Çekisë. Lejo që them se tani për tani ka vetëm një përpjekje për të bërë komunikim me disa prej shteteve të cilat kanë patur më pak ose të cilat kanë qenë më të suksesshme në luftimin e koronavirusit gjatë këtyre javëve dhe muajve të fundit. Dhe kryesisht flitet për Republikën e Kroacisë, pastaj për Slovakinë dhe me Austrinë, dy shtete, Slovakia dhe Austria, dy shtetet fqinje të Republikës së Çekisë, dhe me Sloveninë, do të krijohen korridore të veçanta apo të gjelbra si quhet, për qytetarët e cilët duan që këtë verë të kalojnë në pushimet e tyre. Përndryshe, gjendja emergjente në Republikën e Çekisë, edhe pse do të zgjasë deri me datën 17 maj, me datën 25 maj janë në fuqi ende masat e tjera të qeverisë së Çekisë dhe besohet se nuk do të ketë mundësi që të ketë lëvizje në këtë periudhë. Kufit janë të hapur, por do të ketë kujdes shumë të madh, meqense se ka shumë njerëz të çek të cilët punojnë këtej ose atej kufirit, do të thotë në Austri, në Slovaki, në Poloni dhe në Gjermani, dhe do të ketë edhe kontrolla më të shtuara në kufit me këto shtete, por edhe në vendet e tjera, posaçërisht kur bëhet fjalë për aeroportin e Pragës dhe aeroportet e tjera në Republikën e Çekisë. Prandaj unë nuk e di se ç'a them për verën e sivjetme, ndoshta do të ketë më tepër kujdes se sa ka patër viteve të mëhershme. Të gjitha fluturimet në aeroportin e Pragës janë të pezulluara prej kohësh. Ka patur një përpjekje që me datën 18 të rifilloj të paktën 3 apo 4 fluturime prej aeroportit Pragës, por nuk e di se çfarë do të ndodhë në javët e ardhshme. Megjithatë, vera sivjetme ndoshta nuk do të jetë sikur verat e tjera, me siguri se nuk do të jetë sikur verat e tjera, dhe ne do të kemi më pak qytetarë tanë në Republikën e Kosovës, ndoshta më pak vizitor, por megjithatë do të kemi ndoshta një përpjekje prej së largu për ndihmë Kosovës dhe njerëzve të cilët ndodhen sot do të qytetarëve të Republikës Kosovës. Kurse institucionet tona natyrisht që do të vazhdojnë të ndihmojnë qytetarët tanë të cilët ndodhen jashtë Kosovës në këtë çast. Ishte kënaqësi që ju pata drejt për drejt, zoti Vllahiu, natyrisht një përshëndetje ngrohtë për ju atje dhe për gjithë komunitetin. Besa kam përshtypjen që jeni bërë një komunitet gazetarësh i madh në Prag, koleg atje. Të falat gjithë, faleminderit. Po sepse është edhe redaksia e Evropës së Lirë, pastaj ju e dini që në Prag ndodhet edhe korespondenti apo gazetari i Radio i Zërit Amerikës, ka edhe një numër të kolegëve të tjerë të cilët ndodhen në redaksin për atë Evropës së Lirë. Faleminderit shumë për përshëndetjet, faleminderit për këtë thirrje, për këtë ftesë, ndjem jashtëzakonisht mirë dhe i veçantë për këtë lidhje të drejt për drejt me juve, me këtë lidhje dhe me Kosovën, pra me dëgjuesit dhe shikuesit tuaj, edhe gjithsesi më lejoni t'ju them të gjithë qytetarëve të Kosovës, juve në radio televizionin e Dukagjinit, shëndet plot, kujdes, por rrim edhe pak në shtëpi dhe besoj se këtë kohë do të kalojmë më shpejt se sa kemi menduar. Faleminderit shumë, ishte Onair Vllahiu, ambasadori i Republikës së Kosovës në Çeki dhe Poloni, në fakt, mbulon edhe Polonin ambasada në Çeki, me që nuk kemi atje mision diplomatik, natyrisht në Prag, që është një komunitet krejtësisht i veçantë